Cilët janë disa nga faktorët që ndikojnë tek besimtari në shtimin e rrezikut. Rrezikun në gjuhën arabe do të thotë furnizim, jo rrezik, siç dihet në gjuhën shqipe që është rreziku mbi diçka, ka rrezik, ka risk, ka përqindja e rrezikut sa është, pra sa është rreziku. Ndërsa rrezik r z dhe qaf është furnizim. Cilët janë disa nga faktorët që ndikojnë në shtimin e rrezikut? Një e para dhe më e rëndësishme është të lidhesh me atë që ka emrin furnizues. Një emër të Allahut është Ar-Razzaq. Ar-Razzaq, furnizuesi. Kështu që duhet me rregullu punët me të madhin fare me Allahun xhelal xhelalu. Me Zotin e madh duhet me i pas punët mirë, lidhjet me i pas mirë me Zotin. E dyta, me i bo dua Allahun xhelal xhelalu, me i lutë Zotit. Si që i lutë i pejgamberi sa asem, gjdo më njësë. I lutë i dhe thoshte, Allahumme inni eseluke ilmen, nafian, o rizkan, tajiben, o amelen, më të kabbela. Lutë i pejgamberi sa asem, gjdo ditë njësë dhe thoshte, o Allah, o Zot, me furnizo, me dijet do bishme, me furnizim të pastër dhe halal, dhe me veprat pranuara. Duaja. 3. Falja namazit. Rregullisht. Pse? Sepse ai njeriu që fal namazin është nën kujdesin e Zotit. Dhe në momentin që je nën kujdesin e Zotit, Allahu xhelel xhelaluhu nuk do ta lejë pa furnizim dhe pa mbështetje të dashurin e tij dhe robin e tij. Sepse njeriu që fal namaz është pa gjuna, njeriu që fal namaz është afër Allahut. Dhe një që falë namaz nuk ka për të tradhtu nga Zoti, që ajo ftyrë që i bjerë në sesh dhe Allahu të poshtrohet për qenë lypsën dyrët e njerëzve. 4. Të bësh sebepet. Të bësh sebepet. Pejgamberi a.s. ka kullot delet e banorve të Mekës dhe merte një shpërblim shumë vogël dhe këta e bëndë me knajsi. Daud a.s. qepte parzmore, të thurte parzmore dhe me të jetonte. Dhe kështu pejgamberët e Zotit kanë jetu me djersën e ballit. Ka thënë pejgamberi s.a.s. gjëja më e mirë që mund të bëjë njeriu në jetë në kësaj bote është që të ushqehet me djersën e tij. Pastaj thoshte, ka qenë Daud a.s. që ushqehej me djersën e tij. Pra pejgamber për pejgamberëve të Zotit me djersën dhe me mundin e ti. Pra ti duhet bërë sebepet që do të thotë të gjitha shkaqet të lodhjet dhe mundet për të furnizuar me furnizim të pastër dhe halal. Për të arsye kanë thonë Ar-rizqu fis sama yajib al-bahthu anhu fil ard. Rizqu, pra furnizimi është në qiell, wa fis sama rizqukum. Në qiell është furnizimi. Po duhet me kërku në tokë. Furnizimi është në qiell, më po duhet me kërku furnizimin në tokë. O fi sema'i rizqukum wa ma tu'adun. Në qiell është furnizimi juaj dhe çfarë ka premtuar Zoti do t'ju vi nga qielli. Atëherë ti bësh sebepet që do të thotë të arsimohesh, të specializohesh, të mundohesh. Dhe mos lesh asnjë sebeb, mos lesh asnjë shkak pa e shfrytzu derisa të shkosh tek furnizimi halal. Për këtë arsye në hadithin e saq, kanë ardhur dy prej sahabëve tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë duke shpërndar plaçkën e luftës. Thot, kur na pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, na pa që ishin të shëndetshëm, me sa duke ka qenë muskuloz. Merreshin në palestër ndoshta këto. Kur na pa thot që ishim të shëndetshëm dhe ishim mirë, na tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po deshët ju jap, ama duhet ta dini se nëse nuk e meritoni e keni haram ta merrni. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, el yadul ulya khairun wa habbu ila Allah
min el jedi sufla, dora që jep dhe shpenzon, është më e vlerësuar tek Zoti dhe më e dashur tek Zoti sesa dora që kërkon. Thonë këto dy sahabët, pasha Zotin mas asaj dite, s'kemi kërku asgjë derisa kemi vdekur. Thonë disa shokë të tyre, këtyne të dyve, që ju ka ndodhur historia, edhe kur ju binte diçka nga dereja, nuk i thojte dikujt ma jep, e nalon dhe vend, zbriste dhe e merte vetë, duke mos kërku ma asgjë prej askujt. Pra me i bo se bepet, nësa të rinjë njëri ju të presi, me shprese, ndoshta në një moment mund t'i hapet në një hapsirë për punë, kjo nuk është normalë. Për këtë arsye, tha pejgamberi sa në hadithin tjetër, që të marrin do njëri për jush, litarin dhe sopatën, të shkojnë në malz, të bëjë dru, është më dashur tek Allahu xhela xhelaluhu, se sa të ri dhe të kërkoj për njerëzve. Të mori litarin edhe sopatën, mirë litarin e mirë sopatën e kuptum, por litarin pse duhet ta merrte? Ë? Do t'i lidhë dhe drutë, do t'i majtë në qatë, do t'i majtë në zhvim, e kuptonë nga? Më mirë, thot, me e bo kështu, se sa me kërku për njerëzë, kuptonë? Sa lartë që ndronë feja e Zotit, dhe sa shumë ka dashtë feja e Zotit nga i njëri ju, sepse njëri i cili lypë, së është normal, ose rasti tjetër, kur i tha o merë, dhjetë, a fjalla o merë, dhe o lanu, ta qëfar bënë, tha, kjo rritë në gjami, ta qëfar bënë, tha, tha unë rria adhoroj Zotin, ishte njërë që, mashallah, rrida adhoroj dhe Zotin në gjami, i tha o mire dhe Allah anhu, i tha ku ha dhe ku pi, ku ha dhe ku pi, tha vlaj, kishte një vlaj këju, merim në i puna me në i trekti, edhe vlaj, tha o mire dhe Allah anhu, pasha Allahun, vlaj jotë është më mirë të këzotin së sa ti, tha pasha Allahun, vllajot është më i mirë tek Zoti se sa ti. Se nuk mund të certifikohesh ti me adhurimin e Zotit, e të hajshëm kurriz bosh parazit. Kur se përdor fen për parazitizëm, ky se ka kuptuar fen. Ose rasti tjetër, kur i gjujt dinjonit me shkop. Dhe i tha, nuk e din ti, tha që qielli nuk derdh ar dhe argjend, a dil punë, mos prit gjë nga qielli. Atër bërja shkaqeve dhe sebebeve është një arsye shumë e madhe. Arsye tjetër që ndihmon njëri që Zoti i madh t'i hapë rrisun është istighfar i shpesht. Të bëj istighfar, istighfar, ta edukoj veten e tij me istighfar, të kërkoj falje Zotit për gjunoftë, për gjunoftë të tij. Një arsye tjetër që Zoti t'i hapë dyert e rrisun njeriu është përkushtimi dhe devotshmëria, siç e thot Zoti në Kur'an, sikur ata të ishin të devotshëm dhe të përkushtuar ndaj Zotit, do t'u aqelnim thesaret e furnizimit nga qielli dhe do t'u amundsonim që të dilnin thesaret dhe mirësitë e Zotit nga topa. Prej gjonave që ja mundson njëriut që t'i lehtësohet çështja e rrezikut është lidhja e fortë me Kur'anin. Po mirë, në njëherë duket sikur këto gjona ne bëjmë ç'bëjmë dhe i kthejmë tek feja, po faktikisht nuk është ky qëllimi për Zotin. Nuk është ky qëllimi. Po këto janë argumentat përsa i përket pyetjes në fjalë. Po për shembull, kush është argumenti që leximi i Kur'anit shton rrezikun? Allahu xhelel xhelalu ka thënë Kur'an, Kitabun Mubarak. Ky libër është i bekuar nga Zoti. Dhe çdo njeri që merret me Kur'anin, me leximin e Kur'anit, me mësimin e Kur'anit, Allahu xhelel xhelalu ka pritur marrësi, ka pritur begati. Se Zoti thotë ky libër është i bekuar. Pra leximi i Kur'anit sjell mbarësi, thotë Zoti, është libër i mbarësive Kur'anit. Dhe e fundit fare, shtimi i salavateve mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shto sa më shumë salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa më shumë ti shtosh salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, aq më shumë Zoti i Madh ka për të cilë dyrt e rrezikut. Jo, ta mbyll me këtë të fundit, që është në hadithin që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot men arada an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu. Kush dëshiron që t'i shtohet rrezku pa kufi, dhe kush dëshiron që ta harrojë vdekja e tij, t'i shtyhet vdekja e tij,
le të ruaj lidhjet me farefisin dhe me gjakun e ti. Mbaj lidhjet me gjakun, me farefisin fort. Vizitoj, nimoj, qëndroj pran, Zoti i madh, në përmjet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka garantuar se Allahu xhelel xhelaluhu do ta shtojë rizkun. E fundit fare, jip sadaka. Qatë jip sadaka, thonë, s'kam për vete, jip s'ka problem. Jip se Zoti i madh ka garantu se kush jip, Allahu ka për të kompensu. Mësoj e vetën tate, mos rri vetëm duke prit apo qa mund të vi. Mësoj e vetën tate me dhonë. Ti jesh i sigur se Allahu xhelel xhelaluhu ka për ta kompensuar minimalisht në këtë botë 10 fish. E vetëm një gjë që minimumin e shpërblimit në këtë botë ka minimalisht 10 fish është sadakaja. Po mund të shkoj edhe 70 fish, mund të shkoj edhe 700 fish. Si çka përmend Zoti në Kur'an. Jip. Edhe nëse nuk ke, aq sa ke, nuk ka problem. Se ta bëjmë në sosën, një dirhem tek Zoti u vlerësu më shumë se 100 mijë dirhem. Tha si ndodhi kjo pejgamberi i Zotit, tha dikush kishte 2 dirhem dhe dha 1 dirhem. Ky faktikisht dha gjysmën e pasunisë së tij. Dhe dikush kishte jashtë masë dirhem dhe dha vetëm 100 mijë. Pra me kuptimin që njeriu i vjen shpërblimi si mas njetit që ka pas në zemër, dhe Allahu e din më së miri.